Erden Atiç, qoftë edhe Lulzim Etemi i Leposaviçit. Si e shini punën që ata kanë bërë në raport me angazhimin që keni ju si kryetar të PDK-s? Thonë të drejtën, nuk e di me procese deri ku kanë shkuar ata. Po flasëm për ato që ka... Jo, po flasëm me qenë se ekzekutivi për bën këtë dalimin, ju a kini arrit me vrejt nëse ka dalim performancë, ju nëse si po funksionojnë komunat apo ja? Pa, unë e mora ato si një deklarat ma te për një anshme të temi ashtu. Nuk qëndrujnë, e vërteta qëndrujnë nëryshe, dhe neve thonë të drejtën sa i përket do më thonë vendimeve dhe proceseve pak më të mdhaja. Por a i bje që asta kryetar nuk po mund të arrinë ose t'japin shërbime më shumë se sa bënë ju, nuk po mund zubim po tokë? Nuk besoj që ndoshta mund t'japin më shumë. Dalojnë specifikat, komuna zubin po tokë ka specifikat e veta, Verio i Mitrovicës vetat, Leposaviçit vetat. Mirë po, sa i përket funksionimit të tëtë, janë qito digastere të cilat kanë qenë edhe janë, do më thonë, tash me një intensitet të shtuar, bile punojmë, sa i përket proceseve, mund themi na kemi arrit, do të që së shpeti, do të fillojnë edhe disa dy rrugë në fshatin qabër që të ndërtu, të i procesujmë. Kemi arrit që ne jetë morim vendim tjetërsimin e një prune. Do të tëtë kemi... A punan, kryetar, me të pytë shkurtimisht, a punani më shumë ju nga zyra administrative, apo Lulzim Etemi nga zyra komunës në këtë status që ka? Unë nuk e di, them kështu, të tërhiqim këtë, nuk e di qëfar mund punon edhe qëfar stafi ka. Unë e kam mundësin të kemi kretë stafin tim ofër dhe natyrisht komunikimin me digastere të ndryshme. Neve kemi një marveshje me komunën. Kryetar, Lulzim Etemi, po thoni që nuk e ka stafin ofër, a është i hujuar në komunë tash sa muaj, prej 29 majit? Nuk e di. A keni kontakt ndo njerë me të? Kemi pas kemi pas njëherë kontakt për mes telefonit, të kemi këmbyjë kështu beseda kolegiale, a im ka thirë prej zyres kryetarit atje, edhe kështu që kemi pytë për shëndetit, punët i unë i kumaru suksese, shëndet mirë dhe juroj gjithashtu. Në fillim të mandatit. Po, dikun mas një muje dë, mirë po nuk kemi pas do një kontakt drejt për zdrejt, ku të tani mas kemi pas për jatërshit. Mirë po, unë me gjithat i juroj suksese dhe atyne, po unë mund flasë për punët që po zhvillohen në komunën e Zubin Botukut, dhe besoj që deri dikun jënë mirë. Nuk besoj se do të tëtë dhe tjera të komuna mundën me shku me hapa nështë ama për para, për shkak se do të tëtë stafi është i tilë. Sa për para është komuna e Zubin Potokut? Sa keni mbritur që caktoni drejtart të kompletoni stafin, a vinë drejtart në punë?